Bir dita fyrdëgjë thjuve. Dishat ju të regoj diçka që më ndodhe, por ju lutem ndiqeni historinë deri në fond, për ta kuptuar të gjithë situatën pse ndodhe e gjithë kjo histori. Ka një kohë që po e kryeja të punën me të dashurën e shoku tem më të mirë. Kjo gjë po më shqetëson të i mase. Pas e frikësohem sa e do e kuptaj. Unë dhe shoku em punojmë si mekanik. Ne jemi të dy 25 vjeçar dhe kemi qenë të afërt qysh nga praktika që kemi bërë pas shkollës së mesme. Ne jetojmë të dy në të njëjtin qytet dhe kalojmë fundjavat së bashku duke dalur në diskoteka. Disa muaj më parë në një të shtune, dalëm dhe e pam një vajzë të mrekullueshme. Nga hëna sa jave, shoku em mbeti i obsesionuar me atë vajzë. Ajo është 28 vjeçare. Shoku em ka filluar ta shoh rregullisht atë dhe filloi të binte edhe në dashuri me të. Një ditë prej ditësh më tha se kishin filluar të delin shumë së bashku. Kështu që brenda një muaje ai më mori që të jetonin bashk. Tuajse të martuar, dhe ja kalonim shumë mirë, në fillim, por gjërat fillojnë shpejt edhe përfundojnë shpejt. Pasi atyre, shumë shpejt ju përfundoi dashuria për njëri tjetrin, ajo mbeti si një anvise në shtëpi, në një mosh aqë të re, ndërsa ai punon mekanik me mua, dhe prap shikon dhe del me vajzat të tjera, sepse është tep avanturist. Dhe i pëlqejnë femrat, për kohë të shkurtër. Edhe pse, shpesh heri thoja që ta linte gruan e ti, tashmë të punoj, sepse dhe ajo mërzitet në shtëpi. Dhe te, mus del me vajzat të tjera, a i më thante se ajo ka shumë punë në shtëpi, sa nuk mund të punoj jashtë, dhe nuk ka dëshirë që të punoj. Këto fjalë, ishim plotësisht të pavërteta. Pasi ajo, e dija se dëshirante të punaj. Kështu sheja që dita e ditës, ata ishim ftohur shumë me njëri tjetrin. Dashuria e tyre nuk ishte më aqe madhe, sa në fillimin e tyre, por prap se prap, ata nuk ndaheshin nga njëri tjetri. E nga njëherë thoja me vete, çfarë më hynë në punë mua, se çfarë bëjnë ata, ndërsa unë vetë nuk isha ende as të dashur e as grua, dhe më mirë të shihja veten se ata, që tash më konsideroheshin të martuar, dhe kishin kryer të do punë për para meje. Një mëngjes kalova nga shtëpia e tyre, dhe shoh shokun që po voziste si çmenur, për në punë, pasi ishte shumë vonë. Dërsa ju shihej nga dritarja në veshje që i theksonin belin dhe këmbët e gjata e të holla, shumë simpatike. Pas i kalova ndaj, u shkova që ta përshëndesja, kur e pash, sa jo po qante. Më ftoi brenda, filloi të më tregonte për problemet e tyre, sepse ishte lodhur shumë nga e, dhe nuk e duronte dot më. Ai e kishte akuzuar se po e mashtrante, por ajo thoshte se s'ka diçka të tillë, ishte ngopur me të. I kërkova të qetësohej, duke i thënë të mos merrej me atë pjesë. Pas diskutimit, ajo më tërhoqi drejt saj dhe më puthe. Unë beta i habitur, më tha që nga fillimi që të kam parë ti më ke pëlqyer shumë, për nuk dija se se ta thaja, sepse je njëri më i qetë e më i butë, dhe e di që me ty do të isha shumë e lumtur. Por unë gatrova me atë njëri që nuk duhet, për asgjë, vetëm se më ka thënë që nuk mund të ndahemi, sepse ai do të më bëj keq. Dhe për atë kam frikë që të ndahem nga ai. Nuk e dua as pak dhe shpresoj të largohem sa më parë nga i njëri u kartë.
Pas asaj puthjeje, ne vazhduam edhe shumë puthje të tjera, duke mos menduar asgjë. Pasi unë dija që shoku em nuk mund të kthehej në shtëpi, sepse kishte shumë punë dhe pa më telefonuar mua, nuk mund të dal nga puna, sepse nuk ka ku ta lë atë. Ne nuk e mbyllim asnjëherë servisin ton, prandaj e dija që s'do vente, kështu që shfrytëzova rastin që t'ja kënaqja gruan e ti. Mendova se po ndërraja, por jo. Trupi i saj ndihej mahnetshëm, po dridhej nga emocionet, dhe e dija se kërkante t'ja kryeja atë punën. Ja hoqa të gjitha çka kishte veshur, dhe më dukej pabesueshëm që po e bëja atë punën me të. Më e pabesueshme se që e ka menduar. Dhon fillova që ta lëpia në çdo pjesë të trupit, e pothja e prekja lehtë, dhe ajo vetëm lëshon të zëra të ndryshëm. Shihej se po i pëlqente. Më pas ajo uol dhe donte të ma lëpin të shkopin, por onë nuk e lash, sepse e dija që po bëja gabem për gjithë shka. Por vazhdova dhe e shtriva. Fillova të jafusja shkopin, nuk i hymte lehtë. E pyeta se e ke të hequr vajznin, më tha po. Por burri im e ka shkopin shumë të vogël. U habita, sepse on e kam të madh, dhe ai gjithmonë më thante që femrat nuk mund të adurojnë shkopin e ti. Në ato momente mu dha një e qeshur, dhe i tregova asaj se çfarë më thante shoku em. Edhe ajo filloi të qeshte, dhe tha që mua a i më ka humbur vajznin, dërsa on nuk mundesha të ja fos. Më pas duke tentuar shumë herë më duket se ja humba vajznin, sepse ajo filloi që të rjate, dhe unë pasaj vazhdova, ne e bëm atë punën shumë egër, doja që ajo të ngopej e të mos kërkante dikë tjetër që të del me të, sepse nëse e zë shoku em, a i do i bënd të keq, pra ndaj u mundova që të kujdesesha për të. E kryem atë punën për 2 orë rresht, e telefonova shokun tem duke i thënë se do të vija dhe pak, sepse kam një punë, dhe i më thënë në regull, sepse jam i zënë duke regulluar një makinë, dhe nuk mund të flas tani, për të lutem eja se ka shumë punë, i thash në regull, derisa te regulon makinën, unë të regulloj gruan të ndë. Me vetën thëja dhe qeshja. Nuk e dija që do me ndodhë ndo njëherë kjo situatë, por si do që të jetë ishte shumë e mirë. Vazhduam të bënim atë punën për disa orë, dhe disa herë ja derdha brenda, pasi ajo më tha që kishte pirë hapa për mbrojtje. Ku shkova në punë, shoku ti thash se kisha punë në shtëpi, andaj u vonova. A ti nuk ju bë vonë, dhe nuk tha asgjë, në regull tha shoku em. Nga njëherë tha me vete, se më duket si jam duke bërë gabem, që përja kryeja të punën, grua se shoku tem të ngusht, me të cilin u rrita, por prap se prap, kur nuk e kënaq vetë, ta kënaqin komshia, gjithmonë kam thënë. Qatë herë, unë kam shkuar regullesht në shtëpinë e tyre, kur shoku em mungante. Vajza është shumë e këndshme, por kam frikë se mos shoku em e zbulan. Nëse mendoni se po bëj gabem, bëjeni kanalin subscribe.